Mirë mama patriota, mirë mama patriotesha. Seriozisht po them si ku mbesu, si ka Kosova, si ka shumë tifoz, si ka shumë fans, anë për Facebooka, që shtojnë anë shqiptarët. Zakonisht, jo zakonisht, po zi për kohën e fundi kena njësë më bo me të fortin. Si t'je li, kur kush merë me thonë, anë pedini, si bjen men për ty. Patriota, merë në cifit e Kosova, kjo është lajmë shumë i mirë, për sa shumë i natë politizumë, sa si tash merita përfitore në Kosovës e ka njësë mi marë partit politike. Tash mo visi kemi kontestimet e para. Vetë vendosja konteston fitoren e Kosovës ndaj Shqipnisë, ata konsiderojnë me faktet e tyre po thonë se kadri veselje ka blerë lojën. Lajmi i fundit, vetë vendosja konteston fitoren e Kosovës ndaj Shqipnisë, po thonë se kadri veselje ka blerë lojën. Halo shkon edhe Maron Doza. LDK-ja po thonë se fitoria e Kosovës ndaj Shqipnisë është merit ekskluzive tyre pasi që prom nif mas mon kod si fyrit, mas i ka ngërë si fyrin, Lutfi Aziri i ka bë dy rekate dhe ju ka lut mallë zot me fitu Kosova. Lajmi i tretë që është Halo Majron. Për të këja po thojë mështë i kishë lujtë nishë kadri veseli, Kosovë, Shqipni, na këshë mu pësot 8-0. Lojmi tjetër halo dhe Majron. Oshtë, do me thonë Fatmi Lima. Sojnë bot, ashtë 2-3-4 pësëdeja. Fatmi Lima po thotë që nisë ma po thonë që kjo është merit decidive Fatmi Limës, mas vizitës që ka po në Barcelonë, me Gjivan Berishëm, me kretë gazetarë të erët e kësë, kjo është lajmë shumë i kesë. Një me, Fatmi Ristashu shtu i svidu shumë kesë. Ka me të vesmentori me kadrin. Ridvani, kretë, ta i ka marë Fatmi nga të veti. Qështu është, ta shte PSD-ja po thojnë që shpenda meti një atë 3 ditë u konë një ashtë Kosovës, që ato ditë kur mungoj ke, i ka shti me nga, do moni ka upe dhe 2 kg, të nga barabartë në Kosovën. Ta shë hetë se mere vesh ku shofitu si kësaj, po një mi para prim, mi besu vetë vendosis. Se dip, se e buri dhejnë, se disi ushta i kanë informatat e dore s'parë. Këta po thojnë që ndeshja Kosovë, Shqipni e ka bli kadri veseli fitoren, se kur s'ke fitu Kosova. Ne, se në këthemi të realiteti, shkoj me një pjesë të stores prej fundamentalit. Për çka bëhet fjalë, ku jem? Më ka pështjel krejt. Hajde, shkojmë. Çdo gjales që hynë në këtuj e ka fatin e njejtë. Asgjë nuk mbetet e gjallë në lumin marec këtu në Novë Bërdë. Kjo për shkak se këtu derdhen ujrat që rrjedhin nga minjera artanës që kanë përmbajtje të larta acidet. Tashë sa vite, banorët e fshatit Prekovës janë dëshmitar të kësaj ndotjeje. Uji që dikur përdorej për pije e për ujitje, ta shkandëruar edhe në gjyren, pasi përmban deri në 4.5% acet. Ashtë tepër uj i dëtur,
nuk ka as gjatë gjallë në nuj, as nuk ka as kraja, as nuk ka gafore, as nuk ka pesh, as gjallë nuk ka. E kjo është bërë tepërt për banorët e asajane. Ku del ky uj, ku prej, ku del në përlivale se këtu rritet shpesh limeli ujt. Rritet shpesh edhe në bartë ata mbeturine që jetë në për gure, në për rek, atëherë aty më bari nuk del kur. Pavarësisht kësaj gjendje, minjera Artanës vazhdon punën. Drejtori Hysen Vrajnolli thot për Frontal se janë të vetëdijshëm për rrezikun dhe përbërjen e ujit. Ujti cili vjen edhe nga sipërfaqe edhe nga minjera është mjaft acidik. Edhe pse thonë se tashmë kanë bërë disa përpjekje për zbutje të situatës, kjo nuk ka qenë mjaftueshme. Pse kjo ka ndodhur, ka vetëm një arsye. Po mund mu parandalue, po vini kosto mjaft e modhe buxhetyre që nda nuk e kemi. Kemi planin, e kemi edhe një program për zbutjen e ujt, mirë po e kushtën vlerë miliona euro. Vranjolli tregon edhe çka është përzierja. Ajo është ujt që del për minjere, ajo ujt ka metale të rana, ka dhe një pH matë lartë që është ujt acidik, nuk është normal. E njëjta situatë është edhe në pjesën e minjerës që nuk është aktive tash sa vite. Njërin nga mbikëqyrësit thot për Frontal se rreshtjet sjellin në sipërfaqe çdo herë problemin e njëjtë. Veç kur të bjen shi do mund që të përjashtë, edhe e bën larjen deri pruni, edhe pruni ka që se thartin e maherët që u shkua, dhe mund e bën një farsh për larje shi, ose pej dzeja si lirua, dhe mund pej dzeja se një farsh thartin e dëmton edhe barin e këtë sene. Në lumin Marec, aciditeti arrin në nivelin 4.5%, e për rrezikun e pasojat janë mirë të informuar Ministria Përgjegjese. Në një përgjigje për Frontal, thonë se din për ujrat nëndoksore që rjedhin nga minjera. Ky uj që rjedh nga minjera e Artanës ndikon në cilësinë e ujit të lumit të përmendur dhe ekosistemit në përgjithësi. E si pas tyre është bërë një hulumtim për trajtim, që ta arrihen standardet e caktuara për legjislacion. Pavarësisht premtimeve, ndodhja vazhdonte, duke rrezikuar pos në Vëbërdës edhe komunat që lidheshin me të. Patriota, dertin e kom të kofsht, ne pom edhe dje, kofsht, hajvanati, lopt, kofsht e tjera, zalesat e tjera, ju njërzore, nuk pëmujnë me mbjetu, nuk pëmujnë me jetu në kitë ndotit ambientit, në këtë korrupcion, kitë elit politike, nuk jën ka mujnë me rru. Se për neve njerëzë në shqiptarin amësu, seriusisht për thëmë, me bombës me pina e dit, ujtë kontaminun prej cevav, gujpav që një prej 1940, zuri ka shtë i rametia Fadil Hoxha, dysjush lukëtit kap, kryt kap, me bombës me hangër prena ditës, nëj salon prisht, nëj ushqim prisht, a ki po, me njerë të ligë trupi. Për neve nuk e kom gajlin, që kam e kom gajlin, që kam e bo lopt, koft e tjera, së pëmuin me mbjetu prej këti ujt, prej acidit, prej kontaminimit. Edhe se për këtë pjesës lumit të Marec, një shola se ka një bezet patsoli, se garant, ne e stravis kërti që në Caba, një 200 ton mjalt, ekskluzive, del gjeneti mbi tokë, gjeneti e ka prej ardhin Marec, lumit tani në arend, të dal mjalta, që bëni fort i ligu vë suditet, këto e më shumë i bimë, që kam i bo port të minerat. Edhe të minerat, të kjo është një lajmë shumë i mirë, që ka përna vina pëshe dhe trepqa, edhe minera Artanës në Vëbërdës, dhe me thonë, kur zësë pëspojmë produktive për shtetën e Kosovës, vesh përna marim pare, vesh helm përna dojmë, bili shkon mje dhe këto dyja mi privatizu. Garant, kur për thonë privatizimin, këto momente, ja kadria, ja shimi jënë të më rrugnon, o, zoti trujtë, sa djali meshëm është. Po, edhe, po mene krejtë qivëria, ma Ramushis, po, bëjbe, Ramushis, si onë caba, lutet për mu, ta shaj spidja, lutet ka kisha, ka për lutet njëna, së nëjë ka përziko, za për shumë, po, e disë që lutet, disë ka për të mirë. Ne se spesgati, ma shumë shkojme stohen e dytë frontalit. Gjergj Dida këthejtë sërish në qendër të vëmendjes. Kam jaftua një mesaj që ka marrë në Facebook që zëvens ministri jashtëm të alarmoj policin duke thënë si ndjeti kërcënuar. Kur Deda i doli kundër antarësimit të Kosovës në organizatën për bashkëpunim islamik, ati i shkuan shumë mesaje. Njëri për tyre ishte shkruar nga Drilon Berisha. Ti krejt o katolik, mos folë se vesh 1.5% jenë Kosovë. Ti e kryçali që bashkëpunon me Serbinë. Jëmë shumë emocional, zakonisht bëhet fjalë. Zakonisht të dy zonat i një, si të përmenëm në kadri disyush e një edhe vetë në telefon ka 2-3 here. Patriota, po, të Zirzdeta. Zirzdeta është sincerisht, është specie për me shpal, specie e me rëndësit të veçantë. Po, valaj, sincerisht, po, ja ka njeri, ku ka njeri matë vujtën se Zirzdeta. Në luft e këshim pas gjujtë në bunar. Gjujtë në bunar,
gjuja të ambunar, në zere, jo të shioa nena, jo së më kanë gjujt, plus, lisë që kanë gjujt njëri punar, peshtin me zorë me bozë avendës minister, prej që karë për duke e më pushtet, ose ishu që këja, të në konë, shkretin e ka majtë zë avendës minister, me lisë që pasëpërimive tona, me dhumë për majnë aty. Patriota, unë i bëjthirin, esra me dojnë protesta, ndo më strata, me lypë, gjerë gjde dhe në president, me rëzuh hashimin, pranoft. Po pëtut, nësë që nuk pranon, se njere pa të pa bunari, që shtu të dojnë fjallë të liga. Edhe kohën e fundit, apëshis farë nëzeti, po do me marë si vjetë. Po thujnë, ka me shku temperatura dherin 40. Bili bunare, ki flade, të vinë me të pae, të shpallin heroje, ha? Shumë po folim, thuj ke nana rame t'i pas shpirti, shumë po folim, budala, pishet, du kam bo shok ministra, njerës që i kanë me taj mbo ministra, ti do me me të budali udhve, edhe na i dit ka me të shpallë shmendën, ma bike kësire, oj, fut, merë mësim, kërkoj falje. Qa thujnë, kur se nga nana e nga njerë, kënë ose Kadrin, ose Ashimin, ose Fatmirin, ose Ramushin, që të trizidik, jo se për ndrysh është konë pashtë. Unë për vetja alo, së këmë vendos, po, shumë shpejt edhe nuk me marë vendim. Kërkoj falje, publikisht, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spidia është i knasën, ma mirë me revetën se me 3 tjirë dhe gjumë bunarë. Edhe 5 sopa, okej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, thujem për Kadrin. Për Hashimin sa? Hashimin vesit grusht ma skrejet, në shumë, ne, se pelojme si kasë. Pelojme si kasë, mështi luga, va, në ko fari mëjti më të përmisu. Shkoj me shokët e mi, këthejmë më safirin e parët vetë në përsonde, të shkoj me shokët e safirin e parët përsonde. Jemi këtë në studion mësafirën e parë përsonët. Mësafirë përsonët e parë përsonët e në studion e dyqani tonë është Albulen Aziu, deputetin nga Livizave dhe Ndosin. Mërëma, Albulen, mirë se edhe në mësja. Mirë mërëma, falimderit për ftesën. Falimderit shumë për kohën. Falimderit për shumë. Albulen, për para se me folë që shkam e shku procedura, ju e majtët vesë të rezën e fundit, kine me vazhdu me këto të rezat, të tash ka me të rejni PSD-s me tirë. A e keni kryu, definitivës e vetë ndosje me të rezën e ju e keni dhonë fund këtive të rezave? Në fakt, besoni që të rezat si e nisi LDK-ja e PDK-ja nuk kam pasur asë një kuptim.
për faktin se unë isme i denë që tëftonë të gjitha subjektet politike parlamentare dhe jo parlamentare për të vendosur një datë të zgjedhjeve. Pastaj përfundoj në agenda të kadriveselit dhe ashtu i shkon të përshtati qeveris. Pra, qeveris aktuale. Po thoni si të rezat kalu në agenda të kadriveselit? Ashtu po. Edhe këto është organizu nga redukat e partitit tjera opozitare? Por, ka pasur dy tryeza, përfshirë vetë ndonësën që ka qene treta, si subjekt politik që ka organizuar një tryez të tilë, dhe ne nuk ishim të interesuar që të vazhdojmë si që bëri LDK-ja, por as PDK-ja. E ndryshuam komplet dhe këthujem debatin të nevoja për zgjedhjet të jarëzakonshme. Pra dhe tema ditë në tryezën eftuar nga Lëvizja Vetëvendosje, që kryeson të kryetari Vetëvendosjes Albin Kurti, ishte gjetja një konsensusi për të shkuar në zgjedhje. Dhe e argumentuam, jo pse vetëm pona teket për shkuar në zgjedhje, kjo nuk qëndron, por besoj që askush më nuk ka asnjë dilemë, asnjë dyshim që qeveria aktuale vetëm dëmë i ka sjell vendit. Prandaj edhe është tepër e rëndësishme që vendi apo Kosova që të shkojë në zgjedhjet jashtëzakonshme. Atë ditë pra morëm edhe qëndrimet e subjekteve politike, pam përfaqësuesit e subjekteve politike që deklaruan në raport me zgjedhjet, është e qartë që i vetmi subjekt parlamentar për brenda kuvendit Republikës Kosovës që është interesuar që të shkojnë në zgjedhje është Lëvizja Vetëvendosje. Deri vonë kam menduar që janë të paktën grupi parlamentari LDK-s apo subjekti politik LDK, por aty nga nën kryetari saj e pash që nuk janë të interesuar që të shkojnë në zgjedhje. Po thënë si nuk janë asë të interesuar LDK-ja me shkojnë në zgjedhje? Jo, në fakt nuk ka pasur një konsistencë në këtë qëndrimin e tyre për zgjedhje. E ka njësur si kërkes për zgjedhje, pastaj tash deklaratat të tyre nësi shikojmë janë komplet ndryshe prej atyre më përpara. Si që duket aty kuptova sepse isha e pranishme si vëzhguse aty për të parë qëndrimet të subjekteve politike. Aty kuptova që LDK-ja është e interesuar që qeveria aktuale që ta votoj apo ta miratoj edhe zajednicën, sepse LDK-ja pretendon që në zgjedhjet e ardhshme të del subjekti parë politik, dhe po ashtu për shkak të problemeve të brendshme dhe shumë grupacioneve që janë tash për brenda LDK-s, këta nuk janë të interesuar të shkojnë në zgjedhje. Po thoni se LDK-ja është interesuar me Milan Qeverisjen, hala me vazhdu deri sa bëhet zajednica për arsyes që mos me pas ton kërkesa në Tarnë, me vazhdu me të faj ty në subjekteve politike? Unë atë e kuptova, atë e kisha bindje. Si që duket, këti subjekti politik nuk i bëhet, as nuk e qanë kokën për dëme që i vinë Kosovës për ose nga zajednica, por, dhe me thënë, e ka shumë, si ta themi, interes që të ketë një komoditet qeverisës, edhe pse unë jam e bindur në qofse vazhdojt kështu, naturisht që do të ketë një rënd një si që ka pasur në zgjedhjet e qershorit të këti subjekti politik. Më falë? Cëllë është interesi atër LDK-s me vazhdojt kështu? Në fakt, ajo që... Në thoni që është interesu me Milan qeverisën, a lakë qeverisën me vazhdojt me qeverisë atër. Cëllë është interesi një subjekti opozitar si pëdel, partia me madhë për momentin. Po shumë shpesh subjektet tjera politike, sidomos ato të opozitës, të paktën që formalisht janë opozit, po dërgojnë kërkesa për interpelanca, debate parlamentare, por që çështjet në fakt të bëjnë, çështjet që diskutohen kuvend, temat politike që diskutohen kuvend, është ato që e përcaktojnë opozitën. Do më thënë, jo sa çështje i ngritë në kuvend, po cilat janë qëndrimet e tua në raport me çështjet që diskutohen kuvend. Për shembull, LDK-ja si grup parlamentar ja dha votën për demarkacionin koalicionit qeverisës. Kjo mundon me fol, vetëm anti për partitë opozitare dhe mundësinë e bashkëpunimit. Po duhet të ditë te tryeza, vetëvendosja e ka përfunduar. Jo, këtë manin e këtyre tryezave fundit, jo, në fakt, ajo qëfar kërkuam ne në fund të asaj tryeze, ishte një pajtimi për një deklarat, ne e propozuam një draft deklarat, e cila kishte për qëllim që theksonte që Kosova, dhe më thonë, është në një krizë institucionale, politike, dhe qeveria Haradinaj, apo kryeministri Haradinaj, është rëndësishme që të dorhiqet. Ne i propozuam tri faza, dhe më thënë, apo tri kërkesa i parashtruam për qeverisin aktuale, para është dorheqja e qeverisë Haradinaj, apo thërë mësak kryeministri Haradinaj, në qoftë se kryeministri Haradinaj nuk e gjenë forcën që dorheqet, sepse është jarëzakonisht i lidur për postin që mbanë,
Atëherë e dyta është votbesimi. Çka nuk kupton me votbesim, sepse po ka disa dilema në opinionin publik, a është e njëjta votbesim edhe mosbesim. Edhe emocioni, po e kemi tromni apo gjithunë në pjesën e dytë të emisionit. Nuk e pasna parë deri në fund, sepse pjesën e parë kam ndjekur. Dhe më thënë, ajo qëfar parashë kushtetuta është edhe mocionin e votbesimit edhe të mocionin e mosbesimit. Pra, votbesimin e bën qeveria me kërkes të qeveris kur dëshiron që ta mas vetën ku vend, pra, e ka legitimitetin që të qeveris me vendin. Ne i kemi kërkuar këtë që ta bëjë Zoti Aradinaj, ndonë se kërkesa jo në parë është dërheqja. Dhe është e rëndësishme, sepse aktualisht dim që qeveria aktuale i ka 52 numra në kuvendin e Republikës Kosovës, pra nuk e ka shumicën. Në anën tjetër, opozita ka shumë numra se sa që i ka, do më thënë, pozita, natyrisht nuk i kemi 61. Kishë minimum në votbesim, Zotit Aradinaj, për vetë shkar kemë, në një farë forme, për me votu kunder votbesimit të kryeministrit Aradinaj? Si vetë vendosje? Kishë po, kishëm indimu, në sofë se kërkon, se tash më i kemi 51, nuk e kishëm përkrasur qeverinë aktuale, nuk e kishëm dhëmë besimin qeverinë aktuale. Po, visë kishëm e votu mësë me adhonë besimin, kishëm indimu, se tash më edhe me shkarku vetë vetën vynë votat, cilat vota nuk i ka qeveria. Ne, do më të ne kemi argumentuar, sepse besojmë që është rëndësishme që kjo qeverit largohet. Besof i danë që ju e dini se me zihu bë disi kryeministër, Zoti Aradinaj, për mua është pa imaginushme. Ja, rritë qëllimit, të ke fundit si cëla politikë, si cëla partit politikës, si cëllim dhe rekoni qëllimit. Nuk është e mjaftushme veç të arish qëllimin që të bësh kryeministër. Më rëndësishme është se si po qeveris si kryeministër i vendit. A, rritë me përmë pjesë në trejezat e radhës që organizonë. Edhe njëherë, po këthejem, që kërkesa jonë ka qenë që do të marim pjesë në trejezat ku bëhet fjallë për zgjedhjet. Kërkesa jonë është që vendet të shkojnë në zgjedhjet jashtë zakonshme. Ne nuk mund vazhdojmë që të flasim aty se cili përfaqësues i subjektit politik, qoftë parlamentar, qoftë jo parlamentar, kujt i teket, çka i teket. Në takimin e dytë ishin formuar dy grupe punuese, në fakt dy apo një grup punues, nuk e di me saktësi, dhe asnjëherë s'ishin mbledhur ai grup punues. Kështu i shkon për shtatin e qeverisë Aradinaj. Ju vazhdoni, diskutoni nëpër tryeza politike ose jashtë jashtë kuvendit si apo jashtë seancave plenare. Dhe ajo vazhdon të ketë qeveris njësoj si që po vepron tani. Ne nuk jemi të interesuar për këtë farsë, përshkak se këto tryeza nuk prodhojnë asgjë, e vetëmja kërkes e jonë përmes këtyre tryezave është janë zgjedhjet jashtëzakonshme. Debatet tjera për dialogun, për negociatat në përgjithësi, bëhen kuvendin e Republikës. Keni me marrë pjesë tashmë i ka me të radha PSD-s. Keni me marrë pjesë në sofë se PSD-ja merë iniciativë për nuk e di kush e ka radhën tash, nuk e di se cili do tjetë qëndrimi i grupit apo i kryesisë vetë vendosis, sepse vendosë kryesia vetë vendosis, por aja që farë më duhet me thonë këtu është që unë nuk besoj që vetë vendosis do të merë pjesë në një tryezë ku nuk e ka tem nevojën për të shkuar në zgjedhjet jashtëzakonshme. Unë kam parë edhe përfaqësuesit e PSD-s atë ditë, nuk janë të interesuar që të shkojnë në zgjedhje, sepse e dinë që po futëm në zgjedhje, do të pësojnë keq. Çfarë nuk kujton keq? Sa pritet? Nuk do të kalojnë pragun. Jeni bindur se PSD-s mund të kalojë pragun? Po flas. Është njëra pjesë struktura vgat që kanë qenë më të votuar në rana lëvizjeve vendosi, kur kanë qenë bashkë. Kanë qenë më të votuar, dhe tash po e di se si kanë qenë disa prej tyre të votuar. Çysh kanë qenë? Por e para shumë prej tyre kanë qenë në 10-shën e parë. Pra kanë pasur përkrahjen e aktivistëve, edhe kryesisëve të vendosjes kanë qenë 10-shën e parë. Dhe fidan e din edhe ti, edhe gjithë kusht tjetër, që kur jenë 10-shën e parë, kema shumë mundësi me marë më shumë vota. Por po ashtu mos të harojmë, që tarë së fundi, kur jemi duke vizituar qendrat në Republikën e Kosovës, ne po njoftohemi me grupet që i kanë kryuar këta individ për t'ju dhënë vota disa personave që kanë qenë, të më thënë, në listën për zgjedhjet parlamentare. Ish pjestarët e Lëvizjeve Vendosë, tashmë PSD-s, në për qendra kanë organizu njerës që i kanë dhënë vota për një strukturë caktume. Po, të më thënë, ajo që farë ne po kuptojmë tashmë për qendra, është që, të më thënë, kanë pasu lista se kusht të votohet, mereni me mendë. Ne nuk e kemi pasur për konfliktin brenda njëri me tjetrin. Qëllimi jonë ka qenë që vetëvendosje si subjekt politik dhe kandidati jonë që ka qenë Albin Kurti të marë mësë shumë të vota, angazhimi për këtë ka qenë dhe jo që të bëjmë grupacione për brenda, do me thënë, këni arrinë në marë vërshin të organizimit që mbane për degë ose strukturat e uja që ka pas në ashtë adhe lëbim mësë më shku votat Albin Kurti mësë me dalë që njëri maj votimur në fakt, në qofë se unë nuk e di lidur me këtë, kam kuptuar që në disa prej, do me thënë, listave që i është dënë qendrave, apo disa prej aktivizve në për qendra, të cilët i kanë refuzuar këto, do me thënë, direktiva që kanë ardhë nga
qoftë Dardan Mulliçaj apo nga dikush tjetër, nuk kanë refuzuar, domethënë kanë refuzuar që të mos votohet Albin Kurti. Pra aktivistët tonë... Ka pas tjerë si mos votohet Albini? Unë po them që ka pasur tendenca, por natyrisht që këto kanë qenë të papranueshme për aktivistët. Pse, mos vdoan Albini si njëri më i votuar në lëvizjen e vendosjes, më dal dikush tjetër? Po, besoj që edhe tash veprimet e fundit disa prej deputetëve të këtij grupi parlamentar, pra të grupit parlamentar të deputetëve të Pavarur, siç tashim PSD. Por PSD-ja nuk është pjesë e kuvendit. Apo kupton, PSD-ja nuk është subjekt politik që ka garuar në zgjedhje. Dhe andaj unë mund t'i referohem këtyre vetëm si GDP, që janë regjistruar në kuvend dhe jo si PSD. Pra... Për kënë konkretisht është batirin këto organizime? Në fakt, nuk duat... Nuk duat... Për cëmë personaj? Pa, ta juve pjo akuzojnë, për dhojnë, shpendi, ta së më kini lanë me folë, së më kalonë Albini me folë, pri burin ka su, kemë nojë të këpjes, po për më interesën të lisa, është hera po është të dykush ka lëzën që ka pas tendencë dhe mbrana me u minu. Po, unë po thejnë me përgjëtësit plot që në takit... Cëla ka sintirja? Ma djasë kryetarive të vendosis që të mos votohet. Të më thënë, e shihni edhe në qofë se i bëni një krahasim të numrit të votave, e shihni që Visari nuk ka vota më shumë se Dardan Mulliçaj. Kjo është katastrofa, apo kuptat se e kemi pas kryetar të vetëvendosjes. Po thoni si këj grup ka lëbusja as Visari Meri, krasa... Dëmë thënë nuk ka qenë në peshë. Në peshën e... Kush ka qenë në peshën e këtë tjere? Nuk duat flasë me emra. Truna, apo flasë me emra për ju. Nuk duat shohem, ajo që farë... Dardan Mulliçaj? Dardan Mulliçaj, nuk kam informacionet të sakta. Po kushë pesë, janë i dy emra, Albulin. Unë nuk duat të shohë në emra tjerë. Për dhe nisa po flasëm atër që shumë i bindë opinionin që ka pasë. Spilipit pesë emrat, pilipit dy emrat. Cilë kanë qenë dy emrat e parë këtë pesë? Unë po them që atë që kam kanë informuar në përqendra, është që në, do më thënë, listat në përqendra ka qenë Dardan Mulliçaj. Do më thënë, por edhe disa tjetë që tash janë në grupin e GDP-s. Tash më stërtemi përmend gjithë me emra. Dy emra Filipi. Unë po them përveç Dardan Mulliçaj. Nuk do të lëshojmë në emra. Përveç Dardan Mulliçaj, po insistoj Albulin. Dy emra, por arsyesi si më sjell më të bindshëm në opinion. Po shpresoj që më mirë kupton, unë nuk do të lëshojmë në emrat e tjerë, po unë po e, dhe më thënë, e paraqes këtu, sepse është kogja shqetësuse, në atë kohë nësë kam kuptuar fare se qëfar ka ndodhë në televizje vëndosje. Ka pas tjerë si Dardan Mulliçaj me dalë me votum Salvin Kurti për këti grupi? Ka pas tendencë dhe kanë angazhuar aktivist që tash janë andej që të votohet sa më shumë Dardan Mulliçaj. Pse, a mendojnë që atë shumë do të avlerësoni qytetarët Dardanin, apo këtë një ka marë 20.000 vota, apo më shumë. Pi kontestoni këto 20.000 vota? Jo, unë s'po i kontestoj, unë nuk po i kontestoj, sepse ato me gjithate e kanë votuar qytetarët, por ka pasur, dhe me thënë, një farë angazhimi dasha keq, po thëmë kështu, që Albini që të mos dalë me shumë vota, pasaj ti thujet Albini t'ja po e she, se qytetarë ty nuk po të vlerësojnë, por ja që Albini doli kandidati më i votuar, jo vetëm në vetë vendosin, natyrisht, por edhe prej gjithë kandidatit tjerë për kryeministër. Ju thatë që ka pas tjerë që mësë më votu dhe kryetari, atër që shpjegohet, në kohë ka qenë kryetar Visari Meri, që shpjegohet, për deri sa është ba tjerë mësë më votu iz Visari Meri, po më votu me dojë Dardani, si njerë, maj votu. Nuk po them që ka pas tjerë që Visari mësë më votu, por në këtë peshën që mua tash për ma të regojnë në përqendra, nuk ka qenë Visari. Cëla ka qenë kjo pesë, se shumë përpori. Madje unë shpesh... Tash ma sigurisht që ju keni me publiku. Madje unë shpesh edhe Visari, t'ja kam thënë. Se si ka mundësi që aktivistët, do më thënë, të cilët Dardani i ka angazhuar për t'i bërë vota ati, të mos i thët aktivistëve që t'a votojnë edhe kryetarin e vetëvendosës edhe kandidatin për kryeministër. Kjo është e pa falshme. Dhe më thënë, pastaj unë tashë në këtë ko... Në këtë ko... Në këtë ko... Që është shpjegohet? Që fa ndohet me Visarim? Se du lënë nga? Nuk di si shpjegohet. Nuk di si shpjegohet. Për mua, qasja Visarit ka qene qartë, unë deri në momentin kër ka dojnë Rubikon se kom ditë qëndrimin e Visarim Merit. Dhe më thënë, atë natë kër ka dojnë Rubikon që ka pas qasje komplet të papranushme, të njanshme, aty e kam kuptu që, dhe më thënë, gjitha ato diskutime që i kemi pasur nuk pas kanë qëndruar, sepse unë s'kam ditë që Visari ka kundështu Albinin si kandidat për kryeministër ose si kryetar të lëvizjes vetëvendosje. Po thoni si në Rubikon e keni marrë vesh? Aty e ka marrë vesh. Keni pas në i takim 2-3 ditë për para se me dalë në Rubikon Visari? 2-3 ditë për para, po, por unë si jam njëftuar që do të delë në Rubikon.
A ka shprehur pak nisi Visari Meri, ndaj vetë vendosës e funksionimit të Albin Kurti? Unë po të them që edhe Dardani dhe Visari, kudo që domethënë kemi pas takime në përstrukturat tona, kanë mund të shprehin shqetësimet e tyre në qoftë se kanë pasur. Por asnjëherë çështjet të cilat sot i diskutojnë, shumë shpesh madjas që po i shon në emisione, sepse po duket që ka jashtëzakonisht shumë të pavërteta në këto deklarimet e tyre, dhe kanë mundur të ngrisin, por është kuptuar që ata nuk kanë çështje parimore që domethënë kanë dalë nga lëvizja vetëvendosje për shkak të çështjeve parimore, por kanë dalë nga vetëvendosje për shkak se nuk kanë dashur që Albin Kurti të jetë kryetari i lëvizjes vetëvendosje. Tash unë nuk po mundem me kuptu se si e pranojnë që Shpend Ahmeti të jetë kryetari i tyre, për faktin se edhe vetë në disa nga deputetët e GDP-s apo tash që janë në PSD, as vetë relacionet ndërmjet veti nuk i kanë të mira. Andaj unë s'po mundem me kuptu se si Visari nuk e ka dashur Albin Kurtin që tjetë kryetari vetëvendosës, por tash e pranon që Shpend Ahmeti tjetë. Po, Albin, po thoni si njerë që i ka mrena sot GDP-s që janë, nuk kanë raporte, s'kanë raporte të mira njënë me tjetën? Jo, unë po them, preja saj që unë kam parë në vetëvendosje, do më thënë, shumë prej tyre nuk kanë raporta apo relacionet të mira njëri me tjetërin. Do shta nuk i di detajet se pse, apo si, por që tash për më duket ko gjaj që diqme se si Visari, Aida, Dardani e kanë shpendin kryetar, apo si e kanë shep grupi Dardan si Dijun, apo kuptan se tash është ko gjaj që diqme për mua. I përmene pikrë shta trema, nuk e kanë dashtë shumë shpendin atë kohë dhe Dardan si Dijun këta trema? Vetëm po them që nuk po mundet... Asocohen trema, tash drejsi rinë detajet, Vulene, dhe me tentojnë... Po, hajde dalin të flasin për diqka tjetë, se kemi folë shumë për këto. Po, këtu e në aktual mas intervjizu shpendis... Tema tjera që janë aktual janë shumë të rëndësishme. Kemi në alën të kjo pjesë. Ju thatë, po insistoj prapë më të fitë e pesha. Kush është pesha si është bëtë jere, mu vëtu? Unë edhe një herë po të temë, ti mund është me insistu gjatë gjithë emisionit, unë po të temë që konfirmimet i kam në mas të madhe për Dardan Muliçaj. Për Dardan Muliçaj, kush tjetër në këtë pesha? Zëmanë që shëndronë kjo, së është asë nga kese publike, asë nuk përgërbi përësi, këtu e në deklarata që i kanë thonë aktivistët. Me kuptu që ka pasur tash... A ka sinë këtë pesha Shpend Ahmeti? A ka sinë Shpend Ahmeti dhe adhanë si di, si di kusht tjetër në këtë pesha? Nuk e di për Shpendin, nuk e di për Shpendin. A është dikush në këtë pesha që ka metë knena me juve s'ka dojnë PSD? Jo. A së të një për tjune? Jo. A ka sinë pjesë Aida Dërguti? Eksej pesha? Po, ka qenë. Dardan Mullisaj edhe Aida Dërguti? Mjafton, besaj. A nuk kupton kësë që këta e kam pasin strategi shumë maherët për me ndodhë këto dhe nuk është rrasisht me që ka dojnë mesajja Aidës? Për të risa, në këtë pesha po delë që është Dardani edhe Aida, dhe tre tjerë, shpesoj që këmi nëzirë për tjerëve që vinë dhe të ndosës dhe emision. Në fakt, unë e kam përmendur edhe në emisionit tjera, ndonë se asë që mendova që do të diskutonim këtë qështje, këtu, e kam përmendur që unë personalisht e kom kuptuar pas gjedhjeve ndoshta parlamentare. Disa prej problemeve, tek në vjetor kam kuptuar kushtin që ka Dardan Muliçaj që Albin Kurtit mësjet kryetari vetëvendosës. Tash kur po isho edhe vizitat në përqendra, edhe kur po i analizoj disa veprime, po vërtetohet që ka qenë, do më thënë, ndoshta edhe para zgjedhjeve të qershorit, edhe shumë për para zgjedhjeve të qershorit, ndoshta një vit e gjysmë, dhe tash ndoshta janë për dy, përshkak se tash kaloi 5 pujori i vitit 2018, dhe ka ndalë në opinion publik shumë vonë. Unë e kuptoj që ka pasur një shqetësim të qytetarët, por me gjitha të lëvizja vetëvendosje nuk e ka luksin që të ndalet, sepse Kosova ka shumë probleme, ne po vazhdojmë në takime tona në përqendra, jemi në zgjedhje të brendshme, duke kryuar pika, duke zgjedhur strukturat e reja në qendrat ku mungojnë strukturat, dhe sigurisht që besoj që do të forcojmë jashtëzakonisht shumë dhe për qenë gati edhe për zgjedhje. Shpendi tha si s'keni lanë me folë, kur bëtë pjetë fjallë për atë fitore, në të që mini farforme, Albin Kurti prej burë ka dirizu që mësë nëjë mësë për nëjë merë protestat, mësë për nëjë merë protestat Shpend Ahmeti. Dan, unë me të qene sinqertë, unë se kam pa emisionin, por kam parë tituj... Sekuencat, edhe ato që kam dojnë për portale. E pash këtë me tekst veçan, dhe që ka tjetër nuk din do shta dhe për qëndrimin e ti, mendimin e ti për Albinin, do shta këto dy lajme. Është këgja fëmirore nga ana Shpendit që të lëshohet në nivellet të tila. Aja një shumë mirë Albinin. Edhe me vepru kështu, me fjallë që i paska thënë dy kusht tjetër,
është koqa jo serioze për një kryetar komune, për një person të paktën që konsiderohet ose që e konsideron vetën që ka një farë integriteti. Andaj, për anës ti është shumë përmirore që të miret me qështje jo, i ka thonë një, më ka thonë që janë këto. Abden, është koqa papranushme qasja ti. Mirë po, më duhet me thonë që edhe shpendi dhe gjithë të tjere të kam pas hapsiren e nevojshme në vetëvendosje, por që ata kam vendosur që të vazhdojnë me një subjekt tjetër politik tashmë të konsumuar, dhe për me dalë të tema tjetër të politik, pyetën e fundit e kipër për pësëdën, në qoftë që ju thatë, është sudi, e fundit, përderi sa thapëm së ditë, kur pisho një pjesën e deputetëve, të ditë reakcionë që e kam pasë të kalumën, që kemi qenë bashkë në levizimet dhe ndosje, kur pisho bashkë, po më së ditin. A besoni që kam e mujtë me shku djerin fund këta njerëz, apo kam e pasë ndarë dhe mërëna pësëdës? Të ditë reakcionët dhe format i funksionimit të njerëz. Qysh jupi para si të njerëz, para shumë si levizimet dhe ndosje, tash mas ndarës? Po, nuk e di, dorën zamër asë nuk e kam enduar a do të përfundojnë apo zdo të përfundojnë bashkë, asë nuk është qështje imja, ndash të përfundojnë, ndash mos të përfundojnë. Kësa kanë qenë vetë vendosje... Po ju ka dojnë me shifra, sa kini medalë? Sa kanë qenë... Po letë mire me shifra. Sa kanë qenë në vetë vendosje, natyrisht që kanë pasur raportet mira me se cilin për i tyre, por në momentin kërës janë në vetë vendosje dhe bëjnë veprimet të tila kunder vetë vendosje, së në s'kam konsiderat për ta më bjenë keqë. Kini raport, po folnim, vazhdojnë me folnim... Koordinohemi në kuvend për veprimet për brenda kuvendit. A besoni, që si këto raporte kanë qenë kështu, a besoni që kanë me mujtë me vazhdu si PSD, kanë me pas do ardhën PSD, prapo në sistoj, emrat s'mi dhe, bili pak të në këtë opinion amama, cëllë është opinion ju i. Po, unë besoj që... Që si këta njerës kanë pas të kalume në kësi relaciona, konsiderojnë që kanë me mujtë... Unë besoj që aktualisht edhe për brenda aty, janë dy grupe. Edhe mbrana PSD, konsiderojnë që janë Dardan Mulliqaj, ose, apo kuptën se... Edhe mbrana PSD-s tash më ambicion dy grupe. Ai, ndryshe duken në opinion, shtiren që kinë se funksionojnë mirë, por unë nuk besoj që ka një, dhe me thënë, relacion të mirë në dërmjet tyre. Tash unë besoj që kur t'jeme një, tash po flasë për vetë vendosën, kur t'jeme një organizat, natyrisht që është të rëndësishme programi që përfaconë, po zdi asë që përfaconë, më sëpse nuk kam parë diçka përveç një dokumenti që është paka shumë kopje disa qëndrimeve të vetë vendosjes, por jo tjetër. Unë besoj që dhe njerës me cilë të ti e qënë përpara një program politik, do të duhe që të kishë të shirë një besim të ndërsjel, gjë që unë nuk mendoj që e kanë ata ndërmjet njëri tjetërit. Arbërim, për këtemi të aktualitetit, sot e kemi po edhe konferencën, kemi pasë dhe konferencën që majtë edhe Zoti Kurti, se për këtë propozimit juj 4 plus 1, shkanë këpëton 4 plus 1. Po, atëherë, ne sot nuk kemi pasër konferencë. Për këtyre ditë me ishte, po. Se thashë mos ka pasën e konferencës. Jo, merë një mesaj shtu që mutej, prej. Se kam parë konferencën e vëdëndo, se sot, prandaj u që dita. Gjatë këtyre ditëve, dhe më thënë, përmes një konferencë për media, kryetari vetëvendosjes Albin Kurti ka bërë të qarta qëndrimet e lëvizjes vetëvendosjes në raport me dialogun e Bruxellit. Është të qartë që Kosova tashmë është futur në një fazë jashtëzakonisht të rrezikshme. E para tendencat për themelimin e zajednicës dhe dyta që kjo faza e fundit të kryesohet apo të drejtohet nga shqimtaqi. Keni parasysh që si subjekt politik, prej që ka nisur kjo procesi dialogu, të kemi kundështuar si të tilë. Disa heri kam përmendur rrëdhe të këti në emisione më përpara, se ka qenë rëndësishme që në dialog me Serbin të niset me kushte, me parime, jo ashtu si që hyri Kosova. Dhe tashme janë nënshkruar 33 marveshje dhe se cila prej këtyre marveshjeve është jashtëzakonisht të dëmshme. Do më thonë, këto negociatat e Bruxellit asë nuk e integruan Kosovën në bashkimin evropian, asë nuk ka njohje të Serbisë Kosovës, e asë nuk ka integrim të Serbe në jetën shëqërore. Pra, ishte një rehabilitim i Thaçit, të më thonë, apo një regulimi mardhënjeve ndërmjet Thaçit dhe Vučićit, po jo që Kosova ka përfituar diçka nga ky procesi 6-vjeçar i negociatave me Serbinë. Andaj, edhe në konferencë për media, kryetari vetëvendosjes ka shprehur qëndrimin e lëvizjes vetëvendosje,
ku ka theksuar që është e rëndësishme që para çfarë do takimi në Bruxelles për negociatat me Serbin, para çfarë do faze të tretë, siç po quhet, apo fazë finale, sepse ka edhe dallim në terminologji, duhet bëhet një vlerësim i gjithë procesit të dialogut me Serbin. Nëse ne duam që tym si shtet serioz, si shtet që nuk lëshon pe për çështjet e brendshme të Republikës Kosovës, territor, sovranitet, drejtësi, arsim, ekonomi dhe të tjera, është e rëndësishme që të kemi një vlerësim. Edhe atë mund të bëjë kuvendi Republikës Kosovës. Një vlerësim se çka ka fituar Kosova nga këto negociata, çka ka përfituar Serbia. Pastaj do duhet që të kishim një dialog të brendshëm për çështjet tona të jashtme. Asnjëherë askush nuk është pyetur për dialogun me Serbinë. Nëse kjo do të vendosej në referendum, po them tash unë kështu referendumin, sepse s'është që është përmend në konferencë, por domethënë unë jam e bindur që shumica dërmuese e qytetarëve, ndoshta 70% siç del edhe në sondazhet që përgatiten nga apo hulumtimet e bëra nga shoqëria civile, do ta kundërshtonin dialogun e Brukselit. Prandaj po them që do duhet të bëjë një dialog i brendshëm që përfshihen majoranca, opozita, shoqëria civile, grupet e interesit, Universiteti i Prishtinës, sindikatat dhe të tjera, Akademia e Shkencave. Pra është e rëndësishme që të diskutojmë, ne mund të kemi dallime me PDK-n, LDK-n, grupe të tjera politike për çështje tjera ekonomike, për çështje sociale, mirë po për Serbinë duhet kemi një konsensus. Dhe ai konsensus bëhet vetëm sipas kësaj që po e them edhe unë këtu. Pra, pa i bërë këto dy fazat e para, nuk mund të kemi sukses dhe nuk mund të përfitojmë në këtë proces të dialogut. Po ashtu është e rëndësishme, sepse dalojmë me subjektet politike edhe sepse të tjera të kundështojnë vetëm faqin, të zëmë, nuk e di nëse kundështojnë edhe LDK-ja, edhe GDP-ja, faqin si prist të këti dialogu. Pikërisht e LDK-ja, të ashtu kemi një, kemi edhe një lajmë të të Gazeta Express, është një reagimi shumë i plotë i Lutfia Zirëtët, po me rëndësi, du me thonë, për mësme i deri këto, luta e bëzërë që LDK t'i bashkohet thasë në dialog. Te LDK jam një farë formë, është e pozicionu. Lutfia Zirin më shumë e shë PDK se sa që është LDK. Ajo është nën kryetari LDK-s, por qëndrimet e ti janë në vazhdimësi në linjë me PDK-n. Pra ndaj edhe nuk befasohem... Te qëndrimi Agim Veliu të dhe Zoti Veliu? Unë kam parë deklaratat e tyre, përshkak se nuk kam dëgjuar deklarata të disa deputetve të grupit parlamentar. Më përpara kanë thënë që nuk e pranojnë që Hashim Thaçi të jetë pjesë e këtyre negociatave. Keni parasysh që Hashim Thaçi është përgjegjës kryesor, është figurë përqarse, është bërë president. Në formën si është bërë, me tytat e snajperve ndaj qytetarve, me dhunën ndaj deputetve, por po ashtu president është bërë me votat e LDK-s. Përshkak se pikrisht kryesia e LDK-s i shtyri deputetet, do më thënë, në mandatin e kaluar, që ta votojnë si president. Prandaj, unë pres angazhim dhe reflektim të deputetve të LDK-s, ma dje po mundohem që ta bëjnë një thirje të sinqert ndaj tyre, që të mos lejojnë që njerë si Lutfia Ziri apo si Agim Beliu që t'i shtyjen apo të bëjnë presion në deputetet e LDK-s që t'a votojnë Hashim Thaçin që t'i drejtoj këto negociata. Keni kontakte me deputetet e LDK-s për flasën për brezën e Republikës? Qëfar shëndrimi, tash se ata e ndoa me breza, tash mu brezi vjetër për vrejtë që ka një shëndrimi jonë pro bisedimeve dhe nuk e kam problem delegacioni mi pri prezidenti Thaçi për deri sa gjinë një konsensus i mëran shumë politikë. Cëllë është disponimi deputetve të LDK-s? Në fakt kemi pasur jo se po hezitojnë në bënë qëndrimet qarta. E vërtet, jo gjatë kësa jave, kemi pasur andohë të falin qëmë është bënë LDK. Shkuara në kuvend kemi pasur diskutime, sidomos unë dhe shefi grupi tonë parlamentare Glau Konjufca, ata na kanë thënë që nuk e përkrahin, të më thënë, po flasë për disa prej deputetve të LDK-s, të grupit parlamentar, jo i gjithë grupi parlamentar, natyrisht. Por tash të fundi, që ditërisht nuk po dëgjoj deklaratat të tyre, ma dje dhe me gazetarë, kur po mbjen që të deklarohen për këtë qështje, po thonë që po është shumë e vështirë një qas këtyre deputetve, sepse s'po japin deklarata për këtë qështje. Pra ndaj po them që është tepër rëndësishme që Kosova të mbrohet, përshkak se Thaçi përbën rrezik për vendin. Ne i dim se si ta me përsi për Thaçi një qështje, a i ka me sjell dëme, sepse interesi ti është si ta shpëtoj vetën, qofë nga gjykata speciale, kjo është në gjendje gjithë shka të bëj vetëm, mos shkojnë gjykatën speciale.
Pra e përdor këtë proces për të përfituar për vete, e natyrisht në dëm Kosovës, si që ka bërë në vazhdimësi. Dhe LDK-ja di që ka bërë disa krime politike, qoftë kure ka votuar marveshën për eprilit 2013, që jep, dhe më thonë, hapsirë që të kryohet Zajdnica, 6 pikat asaj marveshje, flasim për Zajdnicën, qoftë kure bëri Kadri Veselin, kryetar kuvendit, qoftë kure bëri Hashim Thaçin president, për është koha e fundit që të mos zvashtohet më kështu, është koha e fundit që të dalim në mbrojtje të Republikës, përshkak se në qofë se vazhdojt kështu, nuk e di se qka ka me mbejtë. Hipotetika, Blen, në qofë se arrit një marveshje mes LDK-s, kryesisë LDK-s, dhe partisën qeveri, ose koalicionit qeveritar, që kjerë platformë të kalot në amër të konstitusit politik, jo edhe zhëtë vendosja vëshprenë si njeri jo adekuat prezidentin pas, përshkak nga rkesa që ka, edhe zoti Selim, edhe gjithë aktërët e vetëvendosë, konsiderojnë që është advokati kryesor i Serbisë, pasive që ka vendime edhe është në mbrojtje të Zajdnicës, edhe është në gjendje me bë kompromis për shkak të gjykatës speciale me Serbinë. Që është doni me mbrojtë, që është keni me e konfjallin, që është doni me pengun, që ofë se vishë arrijet në gjohet tilë, që edhe këtë barë ose këtë përgjësi më skalit e prezidenti thasë, për deri sa ju keni dyshimet i uja, që kjo njeri është adekuat ose nuk i besohet këtë njerë, zotë Cilimi thëtë nuk i besohet, thëtë Hashim Thaçi me përvasë Kosovën. Është i pa besë, është përqarës, është egoist, dhe më thonë, i ka gjitha epitetet e një njeriu që, dhe më thonë, ndoshta as 1% nuk mund të kemi besim në një person të tilë, e ka dëshmuar, dhe më thonë, qofë me demarkacionin, që në shkruajti një marveshje që falë të rritar, që fatkecisht edhe të dhe deputete konfirmuan atë fatkecisht, Zajdnicën, gjithë procesin e negociatave, por edhe me njëherë pas luftës, dhe më thonë, me qarmatosin e UÇK-s dhe të tjera veprimet të ti, qoftë në Rambuje. Pra, ajo qëfar është e rëndësishme të thuet është që është edhe po ashtu e qëdishme edhe pozicionit që ka marë Zotja Radinaj. Si ka mundësi që një kryeministër të lejoj vetën që të bëhet vegële Hashim Thaçit? Apo, si që ka thënë edhe kryetari jonë, në atë tryezën po shërben, dhe më thënë, si ushtruz dhe tyre, apo është, dhe më thënë, duke vepruar si pas kërkesave të Hashim Thaçit. Sepse atë platformë që e kam proceduar në kuvendin e Republikës Kosovës, atë platformë e ka shkruar presidenti Thaçi, ta shumë, s'po thëmë qaj e ka marrë dhe e ka shkruar. Zotja Radina, e këtë në emision, para djave di, thëtë kjo ka si një iniciative e emja, jo kërkese Hashim Thaçit. Në javë i pyytin, thëmë, Zotja Radina, ka si një kërkese Zotja Thaçit që bardë në kompetencat e kaja, po ka si një iniciative juve, që shpo thëni, që jeni ma shumë i fokusu me nxarët e mbranshë me situatë, në mbranshë vërëllimin ekonomik, platformë që së shtatë platformë po përquet e tilë, është si një farë shkrese. Për cilëson si shumë që sharakë. është komplet që serios, është komplet që sharakë, është e turpshme ma dje që qeveria të procedojnë kuvend atë. Por vetëm nëse e shohim atë dokument, e kuptojmë që kjo shkruar nga njerës të Hashim Thaçit. Qysh, në qka bazonë? Për shkak stilit? Stilit, kompetencave që e prezidentit, apo këta nuk ka nevoj shumë me analizu aty nga kush. është e qartë, është bërë nga njerës të Hashim Thaçit, natyrisht me direktivat të Hashim Thaçit. Dhe tashmën qeveria është munduar që ta paraqesin një dokument të tyren, por pavarësisht, ajo është jashtëzakonisht i dëmshëm. Nuk guxojmë të lejojmë, asë që të vazhdojmë si që kemi vazhduar kështu në negociatat me Serbinë, e asë që prisi këti negociatave të jetë njeri më i rrezikshëm, dhe më thënë, në këtë proces të negociatave. Ajo është Hashim Thaçi, ajo do duhet në fakt që t'jep të përgjithësi politike, morale, për gjitha dhamet që ja ka shka këtu vendit. Dhe jo që të vazhdoj në negociatat të cilat natyrisht do t'jenë edhe si fazë, dhe më thënë që po konsiderohet në të shumë të në rasteve, do t'jetë pas kogja vështirë, dhe ne e dim që Hashim Thaçi asnjëherë nuk del mbrojtje të Republikës Kosovës, nuk po flasë për kohën e para luftës, po flasë sidomos për kohën e pas luftës, dhe është rëndësishme që të ketë një mobilizim të opozitës, unë edhe njëherë po i thrasë dhe pjesën tjetër të opozitës, që të mos lejojnë që ky person tjetë drejtus në këtë fazë finale. Keni me mbrojt, keni me pengu, djerë në cilën masë me shku levizat në dosin, në sofës është ka si ka rëzik shumë presidenti thasë, me marë dhe tyren, me marë zhëtë të kompetenca, finalizimin e bisedimin Kosovë-Serbia, tërë shka do një mi ba, për me mbrojt, kemi palën të kalimu për të markacione, për të shëndrime, për të kauza, që ka pasë opozita, dherë në cilën masë kemi luftu që mos me kalu. Më besoj që
tash natyrisht nuk mund ta di se cila do të jenë veprimet tona, për shkak se për këtë vendos kryesia dhe grupi parlamentar në bashkëpunim me kryesin. Mirë po ajo që është rëndësishme është që të ketë një angazhim maksimal në këtë drejtim, por po ashtu qeveria duhet ta marrë në konsiderat qëndrimin e lëvizjes vetëvendosje. Se cili prej tyre e din që është dëshmuar që ajo që farë ka thënë vetëvendosje, natyrisht që do t'a kundërshtojmë, por nuk dihet se cila do t'jenë veprimet. Ajo që farë është rëndësishme është që në qofë se këta e duan atë shumë Republikën e Kosovës si që deklarojnë publikisht, sepse veprimet i kanë të kundërta me interesat e Republikës Kosovës dhe interesat e qytetarve, veprimet të kundërta, por deklarimet në fakt thuaj se po angazhohen shumë, atëherë duhet ta marrin, dhe më thonë, konsiderat qëndrimin e vetëvendosjes. Ai qëndrim është jashtëzakonisht i vlefshëm dhe është i vetmi për çuar deri te një zgjidhje e cila e mbron Republikën e Kosovës. Alblen, hipotetike tash situatën, sot se vish kemi pas një situatë tjilë ose një marveshë me SDK-së, edhe pse një pjesë e grupit parlamentar të LDK-s edhe mbrapa kamerave deklarojnë që nuk pranojnë, edhe prapa kamera o thojnë, respektojnë mendimin e partijës, po nuk e konsiderojnë presidentin Pashin si president konsensual, ose njëri adekuat për finalizimin këtyne bisedimeve. Për dhe se kemi një situatë të tilë, ku i kemi këto qëndrimet preme, platforma mundet me kalu dhe me shumicën e thjeshtë. Po, sepse është tënë edhe dëgjova dikun që duhen 61 vota, 61 vota për kjo nuk qëndranë. Dhe më thënë, regulori aktuali nuk parashre që për rezolutat të tila të ketë 61 vota për. 61 vota duhet t'jenë në votim, dhe më thënë deputet pjesë marës në votim. Por në qoftë se ne kemi ndryshim të qëndrimeve të LDK-s, është shumë mirë që ajo mos të cilët fare në kuvend Kosovës. Dhe më thënë, ajo platformë, zduhet të cilët fare në qoftë se kemi qëndrime të ndryshme gjdo dit të grupit parlamentar të LDK-s. Por në qoftë se jemi si opozit e përbashkët, apo ta themi bashkëpunojmë për të ndalur dhe votojmë kundër, natyrisht që s'do të kaloj. Ajo platformë nuk do të kaloj. Në qoftë se qëndrimet edhe pjesës tjetër të opozitës janë kësisoj si që janë. Edhe duke marë parasysh këtu që kam dëgjuar edhe kundështime nga grupi parlamentar Nisma, sidomos nga shefi grupit parlamentar të Nismës. Prandaj, në qofë se nuk ka ndryshime në qëndrime, sepse sot nuk dihet, sot thonë kështu, nesër thonë ashtu, për shkak presioneve që i marin deputetet, edhe nga njëherë janë shitur, janë blerë, edhe një mirë qoftë me zgjedhjen e bashkë presidentit të aqë, unë besoj që është gogja e rrezikshme në qofë se do të ketë tendencat të tila. Pra, ajo që farë lëvizja vetëvendosje kërkën, është që duke pasur parasysh që vendi është në një fazë tepër të rrezikshme, zgjidhja më e mirë janë zgjedhjet. Unë po them edhe njëherë që qeveria Radinaj është një vazhdimësi e këtë qeverisjes, apo këtë qeverisjeve të kaluara, përveç me vendimet paleqme, qofta ajo përritjen e pagave, për cilën gjykata kushtetuese fatkeqësisht ende s'po vendos, s'po ka guximin të vendos, qoftë me rritjen e numrit të ministrive, zëvendës ministrave mbi 80, sot dëgjova që tash edhe koordinator të ministrive. Ka me shkruar 14, po. Unë po kuptoj që kjo është një vazhdimësi për ta zhvatur buxhetin e Republikës Kosovës, në kohën kur Kosova po përballet me papunësi jashtëzakonisht të madhe dhe kur qytetarët po luftojnë me mjerimin. Kush mund të jeni pranueshëm tjetër përveç presidentit tash? Ju i keni propozuar këto 4 pikat e juaja, që derisa të vihet te përcaktimi ose propozimi i këtij ekipi që është për negocimin e Kosovës, finalizimin e dialogut Kosovë-Serbi, kush do të më sjellë nëse jo presidenti tash, atëherë kush mund të jeni pranueshëm për lëvizjen e vendosjes? Do të më kalu kjo, sigurisht që opozitës nuk mund të më të kalu përderisa për to vendime, na e dim se do të më kthej prapë në kuvend, më ratifikoj me 2/3. Në fakt për neve ka rëndësi që këto fazat të cilat i kemi propozuar që të, dhe më thonë, merën parasysh, që të veprohet në përputhje me propozimet tonë, dhe më thonë, ajo është të rëndësishme për neve. Por po ashtu, në asë një rëthan, nuk bënd që këto bisedime t'i udheq Hashim Thaçi, por edhe Edita Tahiri. Për shkak se ka pasur dy nivele, ka qenë nivel të kryeministrave në atë kohë, pastaj edhe
kemi pasur një ministreshe cila është marrur me procesin e dialogut. Pra, që të dy këta janë përgjegjës për dëmet që i ka pësuar Kosova në këto negociata, por është të rëndësishme po ashtu të thuhet që ajo që fari intereson PDK-s tani, është që të mundohet që me qeverin Haradinaj të kryohet Zajednica dhe pastaj PDK-ja, apo Hashim Thaqi dhe Katri Veselit, ja japin goditjen Ramush Haradinaj, duke quar vendin në zgjedhje. Jeni bindën si më në disin këtë skenari? Unë po besoj që kështu është. Besoj që ka akses ose... Unë po besoj që kështu është. Kam dëgjuar dhe deklaratat e përfaqësuesit PDK-s, që nuk është koha për zgjedhje, por ne jemi të gatshëm. Në fakt, atë deklarate bëjnë vetëm sa për të dukur që, ose sa për të mos të dukur të dobët, pra në opinionin publik. Po thëmë që skenari për dëkës është kështë me kalu, zotë e Radina me te kalu pas demarkacionën, te kalu dhe zajtë, një cënë dhe pas tajme e prim shqeverin. Ashtu po duket dhe besoj që kjo është, dhe është e pafalshme se si, dëmë tënë, në qëfar niveli ka rënë zotë e Radina. A besoni si zotë e Radina ka me pas ndryshime dhe se përket zajtë njëcës, kjo ka qeni ka uze përbashti ju, ja e njësme se zotë e Radina se ka qeni opozit, po kërë rënë qeveri po ndryshimet që i ndryshimet që i patëm se përket demarkacionit, a i besoni si zotë e Radina i mundet me dalë për te, ose më këti prap të fillimi i kërkesa për zajtë njëcën, duke mos i marë parasysh edhe verdikën që i ka në gjukata kushtetuse. Kur zotë e Radina i lëshoj pe për demarkacionin, pra që shtyri deputetet që të votojnë një marveshje që falë teritor, unë prez gjithë shka për ti. Është e të mërshme se si, apo papranushme, se si këj person është lidhë shumë për karikën e kryeministrit. Apo beson se këti nuk i interesën asë gjë. Këti nuk i interesën asë që këj duket si ushtrus dhe tyre dhe që si kryeministr më shumë është Her Veseli dhe Her Hashim Thaqi, ose që qeveria e ti, dhe me thënë, për ta kryuar qeverin e ti janë bërt pazare të papranushme me listën serbe, theks të veçant po flasë, apo me theks të veçant me Beogradin, duke qenë që lista serbe përfaqëson Beogradin. Nuk e lem për shtypje që e ka Nena Drikalon që akuzohet për tortura ndaj shqiptarve gjatë luftës që e ka pjesë të qeverisë. Nuk mërzitë që ka ministra me akt akuza, përshkak se nuk guxon as t'i shkarkoj ata ministra, sepse e di që në momentin që këtë do të shkarkon të një minister, si Rikalo, apo si këta që kanë akt akuza për korupcion, këtë më nuk do tjetë kërë minister. Sepse pasaj AKR-ja do të qohë dhe do të tëtë nuk guxon të ma shkarkosh, sepse unë e prishi koalicionin. Apo, pra këtë është në pozicion të tilë dhe është në gjendje që të bëjë gjithë shka, vetëm që të mos e lëshoj karigën e kërë minister. Atër pibjen që zotit pasi është kërë ministri real, iksa i qeverie? Unë po them që është e pafalshme dhe është e dëmshme se si zotit Aradinaj po lejon që të keqë përdoret herë nga Veseli dhe herë nga Hashim Thaqi. Qovë se nuk guzon për atër, cilë është qëllim me nejtë me një pozitë që nuk i asë autoritet, nuk i asë kompetencë për vendimari. Shka po përfitën zotit Aradinaj? Unë besoj që... Për të resaldojmë se deklaruatë, atentojmë i sharu. Atër cilë është interesë zotit Aradinaj? Unë po besoj që zotit Aradinaj, por edhe më përpara sa ka qenë, dhe më tanë, pjesë e opozitës, në fakt kanë qëndruar në opozitë, por e kanë dashur jashtëzakonisht pushtetin. Dhe më tanë, kjo është vrejtur hapur, ndoshta edhe kanë betur paparan, atë kosa kanë qenë opozitë, tash mendojnë që përmes pozicioneve në qeveri do të mund të përfitojnë. Janë pësuar kështu këto subjekte politike, pra këta e shohin pushtetin veç për me përfitu, jo për me bo diçka të mirë për vendin. Pra ndaj po them që me thanë të drejtën, unë s'kam besu që zotja Radinaj do t'a ketë këtë qasje. Me që atë shumë ka bërë gjithë shka e prishje dhe bashkëpunimin që kishte me ne, bëri pazare me PDK-n për t'a bërë kryeministër, pak tënë kam besuar që do të ketë një minimum të qeverisës e mirë. Por ajo që farë përshojmë është këgja e papranushme. Pra ndaj, unë besoj që nuk e kemi asë komoditetin, por asë nuk e kemi luksin që ne si opozit, por edhe ne si shoqëri, të lejojmë që vendit degradojmë shumë. Tha që i pritë në zishka pizotit Aradinaj për shkak pushtetit? Unë, po them se në momentin, sepse kundështimin tonë për demarkacionin dhe Zajednicën, në fakt flamurin e kundështimit e demarkacionit ka pasur zotit Aradinaj. Natyrisht edhe ne, pa dyshim.
por që ai është parë si një kundështar, domethënë më i madh i demarkacionit, ndërsa ne të Zajdnicës ndonë se dyat i kemi kundështuar si subjekte opozitare. Kur lëshoi pe për falje territorit, andaj unë besoj që do të bëjë gjithçka, vetëm e vetëm që ta ruaj pozitën e tij. Por Kosova është jashtëzakonisht më e rëndësishme se sa posti i kryeministrit Taradinaj. Andaj, unë edhe njëherë përshfrytëzoj edhe studion tuaj që ti bëj thirrje që të dërhiqet ose që të vot besohet në kuvendin e Republikës Kosovës. Nuk mund të vazhdojmë tutje kështu. E, të macionin, për të sa kërkon një vot besim, është e pa mundu për një macion mes LDK-së dhe Livizëve dhe ndosje? Jeni të bidu sa shumë si LDK-ja nuk është interesume për mërdu qeverinë dhe... Po shihet hapur që nuk janë të interesuar që të shkojnë në zgjedhje. Unë e kam parë dha ditë në Tryezë, po e shoh edhe në, domethënë, deklarimet e tyre publike, e thash arsyen sepse edhe për shkak të problemeve dhe çarjeve të mëdha që kanë në LDK. Për këto na flasin edhe vetë deputetët e grupit parlamentar që kanë tashmë një nuk janë dy grupe, janë tri apo katër grupe përbrenda LDK-s, dhe kjo është arsyeja sepse nuk duan që të shkojnë në zgjedhje, sepse pastaj bëhet fjalë për kryetarin e partisë, për kandidatin për kryeministër, dhe aty pastaj do të shpërfaqen. Ja, po, vetë deputetët e LDK-s po apohojnë se janë bashkë shumë grupe të interesit dhe është problem, mund të ndodhë. Prandaj po them që në momentin pastaj kur vendosen për kandidatin për kryeministër, që e propozojnë subjektet politike, atëherë aty do të fillojnë çarjet e mëdha ndërmjet grupacioneve për brenda LDK-s. Prandaj edhe nuk janë të interesuar që të shkojnë në zgjedhje. Por unë besoj që pavarësisht problemeve që mund të kenë subjektet politike, nuk mund që të mos kërkojmë zgjedhje, apo mos të angazhohemi për zgjedhje, përsa kohë, do me thënë, vendi po rrezikohet. Ajo çfarë duhet me theksu faktin po ashtu është edhe degradimi i kuvendit. Ne s'kemi mbajtur seanca plenare prej 17 prillit, janë mbledhur dikun 50 pika për të shqyrtuar, janë çështje të rëndësishme që do të duhej që të shqyrtoheshin, të miratoheshin. Seancën e nesërme jemi ftuar me email, për shkak se edhe Haradina, edhe Veseli, po e keq përdorin kuvendin, po e degradojnë kuvendin, po shkelin mbi Republikën Parlamentare, po i kam primare agendat e tyre, si që thash edhe sot në një reagim publik, agendat e tyre të ngjeshura, partijake, dhe jo kuvendin e Republikës Kosovës. Pra, caktojnë seanca, po vinë seanca, kur i mbetet pak ko nga agenda e tyre. Kjo është e papranushme, përshkak se Kosova është Republikë Parlamentare. Qeveria duhet t'i raportoj kuvendit Republikës Kosovës. Nuk vjen në interpelancat cilat i kemi thirur si subjekt politik, por edhe grupe tjera opozitare. Është komplet e papranushme dhe qasja e këtyre personave ka shi kuvendit Republikës. Pra, po e degradojnë dhe kanë shëndruar kuvendin si një OJQ. Ose ftesa për mes e-mailave është e pa precedan, sepse kryesia e kuvendit tret... Për shkaj për sancë, u përflotës në rëna ditës, i kësën mundësia më tjeni sancë e arzakonshme me bisedu rrëth dialogut Kosovë-Serbi? Ka pasur një kërkes të KDI-s për diskutuar për të thiru një sancë e arzakonshme, por unë duhet me thonë që nuk pajtuam e disa prej kërkesave të KDI-s, për faktin se akuzohemi apo kritikohemi se s'po e bëjmë prioritet negociatat me Serbinë. Prioritet Kosova duhet a ketë zhvillimin ekonomik, luftimin e krimit organizuar dhe korupcionit. Dhe natyrisht, angazhimi jonë duhet të fokusohet në këto, dhe jo negociatat me Serbinë. I kemi lodhur qytetarët që sa vite, negociata, por në anën tjetër, përveç se kemi humbur jashtëzakonisht shumë. Për çfarë kanë thënë, për çfarë ka thirrë nesër? Jo, nesër kemi interpelanca, të cilat i kemi thirrur, për të cilat e kemi thirrur zotin Haradina, qoftë për kriterin për luftën ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit, kemi debate parlamentare për të papunët, të cilën për punëtorët, shkeljen e të drejtave të punëtorëve, humbjen e jetëve në vendet e punës. Kemi debate për shumë çështje, qoftë për domethënë faturat e energjisë në pjesën veriore që domethënë i kanë paguar qytetarët e Republikës ato faturat e shpenzuara të tyre. Pra, ka një sër çështjes apo edhe disa marrëveshje ndërkombëtare për ekstradim, por nuk ka të bëjë diçka me dialogun e Brukselit. Pra, ka qenë sot vetëm një kërkesë KDI-së, por që nesër do të diskutohet për çështjet e tjera. Kjo është nuk ka gatishmëri mbrana kuvendit edhe partive të koalicionit më një seancë të caktuar se përket strategjisë. Kemë një platformë ku kërkohet më parë kompetenca,
por nuk kemi alo as strategji kombëtare, as si ofertë e qeverisë, as i grupit koalicionit, të cilat kam njësien kriteret, cila është ideja, cila është platforma e Kosovës, ka shqibi sedimeve, Kosovës të rëbi për deris Aleksandr Vucic, ta shmo zyrtarish përkërkon edhe shkëmbim teritorish, Ivica Dasici përkërkon saksisht me emër, cilin qytet, cilin pjesë, shka po doati, kemi tash problemin si ndodhe dhe me rrugën që lidhë Deçan, Plak, Vucin, Alt. Pse nuk pëndullin zonë e tim? Jo, në fakt, ato të cilat unë i prezentova si qëndrimet vetëvendosës në raport me dialogun e Brukselit, në fakt e në qëpsa ato, do më thonë, merën në konsiderat nga subjekte tjera politike, pas atyre pikave ti mund të dalësh me një strategji dhe me një konsensus të përbashkët në procesin e dialogut. Edhe kjo që ndodhi me ndaljen e punimeve, vjen si pasoj e pakos atisarit, ku 600 hektar ja kanë dhënë manastirit të Deçanit. Pra nuk e kam fare problem që të falin teritor. Qoftë aty që ja kanë falur manastirit të Deçanit, qoftë pronë publike, qoftë private, edhe prona private, por edhe publike, tashma aty askush nuk guxon që të ndërtoj, qoftë demarkacionin me Malin e Zi, qoftë me Maqedonin, pra nuk e kam fare problem që të falin teritor, vetëm që të mbesin pushtet. Pra ndaj po them se në qoftë se propozime televizit vetëndose meren në konsiderat, sigurisht që pastaj këto do të prodhonin një konsensus dhe një strategji kërshi dialogu të Brukselit. Por ashtu rëndësishme është që të tuhet, apo edhe që potencohet fakti që ajo që farë kemi nevoj ne, është dialog me serbët e Kosovës. Sot e kësaj dite, ne nuk e dim se cilat janë kërkesat e serbët Kosovës, apo komuniteteve tjera, se pa drejtësisht, komunitetet tjera lihen anash dhe favorizohen në vazhdimësi një komunitet, që është ai serb. Lista serbe nuk përfaqëson interesat e qytetarëve serbë që jetojnë në Kosovë. Lista serbe përfaqëson interesat e Vučićit. Veprona ashtu në përputhje me interesat e Vučićit. Prandaj po them që nuk ka asnjë kuptim që të vazhdohet kështu. Unë nuk shoh rrugë për konsensus politik. Ne kemi propozuar qëndrimet tona. Besojmë që ato janë e vetmja zgjidhje për të dalë faqebardh, apo për të mbrojtur Republikën e Kosovës, interesat e qytetarëve, edhe të ardhmën e qytetarëve. Sa përkë zhjetët e arzakonshme i këpaj, kemi pas ndrimet edhe të bëjës. Zhjetët e arzakonshme, apo mundësojnë nëse mujnë me shtyre komandimin për liberalizimin i vizave, cilë është vara ponë qërshorë. Unë besoj që padrejtisht qytetarëve ju andën premtime për liberalizim të vizave që nga viti 2009. Që nga viti 2009, në vazhdimësi të tuet 8 mui, 9 mui, në vazhdimësi, në vazhdimësi, dhe më thonë qytetarët janë mashtruar. Êshtë e pa drejtë që ka për ju bëhet qytetarëve. Po, dyshonin, për deri sa po thonë që dyshonin sinqershor mui me mare komandim pozitiv. Unë vetëm mund dhe me thonë që kur shpallet i pa fajshën gjyqtari, ishtë gjyqtari gjyqatës, kryetari i gjyqatës, në fakt, apelit, Salimekaj, kur politikanët apo qeveritarët cilët kanë kryuar pasuritë pa justifikueshme, nuk shkojnë prapa grillave, kur njerës që kanë keqpërdorur buxhetin e shtetit lirohen me kusht, apo rastet e korupcionit parashkruhen, nuk mund të ketë luftim të krimit organizuar dhe korupcionit. Ne këtu në Kosovë pojetojmë, hynë vepfaqet agjensionit kundër korupcionit, e shesë si këta politikan, përfshirë dhe Hashim Taqin, përfshirë dhe Kadri Veselin, përfshirë dhe Zotir Haradinaj, si ka pasur mundësi që të pasurohen ka të shumë. Nuk mund bëhesh i pasur me pagën e deputetit, me pagën e kryeministit. Nuk mund bëhesh. Përshkak se me pagën që e marë, natyrisht është e madhe, por së mund bësh pallate gjithandej, së mund t'i bësh 6-7 vetura. Pra, jeni skeptik që kemi qytetari Kosovës? Për mu, luftimi i korupcionit dhe krimit organizuar do të dukej, apo do të shrihej atër kur njerës që e kanë zhvatur shtetin do të shkojnë prapa grillave. Nuk kanë shkuar, a e din ti na emër në i zyrtuar i të ljarë që ka shku në bërk për krimit organizuar dhe korupcion. Ajo që farë, jo, Fidan. Nuk pas, as konë të shkim pasuris. Që po të atëmë një, ja, pra. Për shamu, Abelard Tahiri tash të fundi e Ministri i Drejtësisë se propozojnë kuvend kodin penal. Vetëm me pa që farë promovimi dhe që farë propagande bënin me atë kod penal. Thuaj se, në momentin që të miratohet ajë kod penal në kuvendin e Republikës, nuk do të ketë më as kush që do të korruptohet. Kjo nuk qëndrën, përshkak se Kosova ka nevoj për ligjin antimafia. Ne si grupë parlamentare kemi propozuar në kuvend, ajë projekt ligjë është në qeveri, si pas informacioneve të mija, qeveria nuk do të ambështes, përshkak se nevojitët mendimi i qeveris për këtë, në qofë se qeveria... Qëka përmbon këj projekt ligjë antimafia? Emërtimi këti është konfiskimi i pasurisë të fituar, jo, në fakt është shqyrtimi dhe vërtetimi i pasurisë të fituar në mënyrë të pa justifikueshme.
Ky nën kupton që bara e provës vendoset te personi dyshuar dhe jo te prokurori. Aktualisht e kemi te prokurori. Prokurori duhet mundohet që ta justifikoj pasurinë e një zyrtari. Çka ndodh me propozimin ton, është që në qofë se një prokuror dyshon që Tajza Malvulena ka kryuar pasurit e pa justifikushme, që të mos më përmend emrat të tjerë, atëherë unë jam e obliguar që t'i ofroj prova prokurorit për pasurin time. Që e kërkon prokurori. Si pas prekizit bara e provës, po them, bara e provës vendosit te i dyshuari dhe jo te prokurori, po ashtu ka për qëllim forcimin e kompetencave të prokuroris, sot unë zyrtarisht... E qeveria pe pengon... Nuk janë të interesuar që ta kalojnë, ndonë se është kërkesë dhe bashkimit evropian. Në një raport... Pse? Në një raport... Një shumë e tjeshtë, pse? Po pse, bashkimit evropian e din... Pse s'po pranon qeveria, ku është problem? Po pse, duhet me luftu vetëm, bre? Është shumë e thjeshtë. Duhet me shku Hashimi në Burg, duhet me shku Kadria në Burg, duhet me shku Ramushi në Burg, ose të tjere duhet me shku në Burg që kanë keq përdorur pasurinë publike. Andaj nuk janë të interesuar që të njësim privetës. Por të një skodit penal që ka prezentu Abelard Tahiri dhe projektizit ju antimafia. Ka shumë dalim, përshka se nuk duhet... Te konfiskimi pasurisë, te kjo është jetike dhe kjo është interesin se të lidhet për konfiskimin e pasurisë se pa justifikueshme fare nuk merret kodi penal. Nuk merret fare. Aty është një nen që Ministri i Drejtësisë po mundohet që të paraqesë si të arritur, ku thuhet që në qoftë se dënohesh për keqpërdorimin e detyrës zyrtare, apo për kapitullën e veprave kundër korrupsionit, atëherë gjykata përveç që të dënon për rastet për një vepër penale kundër korrupsionit, edhe ta jep një dënim plotësues që ti nuk mundesh 10 vite me pas asnjë post publik. Kjo nuk është asgjë, sepse ne nuk e kemi problemin këtu. Problemin më të madh ne e kemi që nuk po ndiqen, madje as nuk po hetohen zyrtarët apo jakat e bardha, siç njihen ndryshe, të cilët kanë krijuar pasuritë të pajustifikueshme. Si ka mundësi që ata të cilët e njohin Hashim Thaçin para luftës, Kadri Veselin para luftës dhe të tjerë para luftës e din që këta nuk e kanë pasur këtë pasuri. Si ka mundësi që tash nuk e din se sa shumë para kanë, as vetë nuk e din se sa shumë para kanë, për shkak se nuk i kanë vetëm mbi vete, qoftë vëllezrit, siç ka bërë Hashim Thaçi, si ka mundësi që bashkë këta njerëz kanë biznese gjithandej, ose pallate qoftë në Shqipëri, qoftë në vende tjera, pse pra nuk mundet një qytetar i thjesht me bëj gjithë këtë pasuri, s'mundet. Për shkak se këta duke qenë në pozicione... Këta guzojmë rajtë në guzimi është biznis. Po prandaj po them edhe, duhet të ekzistoj guzimi institucioneve drejtësis që t'i luftoj njerës të korruptuar. Albelin, kemi orë deri të minutat e fundit, për fund krejt, është paralajmëru para disoj, po mene javën e kalume, kanë cërgëllu media, informatat caktume që Agim Batiri shumë shpejt aderon në vetëvendosit. Thlasht e vërteta. Nuk kam informacione. Atje jemi në koalicion. Ka pasur një bashkëpunim të mirë edhe në mandatin e kaluar, por edhe tani, por natyrisht që nuk kam informacionet tjera. Albulin, është e nasimi pasur, dhe falimderit. Falimderit, po ashtu. Shkojmë marketing, këthejmë me pjesën e fundit. Patriota e mi këthy ka dalë ka dalë, dherit e pjesë a fundit. Këto netë kemi mejtë, kemi pas ka 2-3 mësafir, kemi mejtë dherin fund. Se jemi marë asme fake news, asme storje tona atraktive. Për dheri sa jem... Po, mërë burë, klasa punëtore, divre, burë, izmë slanin, halal, këto. Qështu se... Jo, po. Se të na burë i dhejtë, a e ke po vesh qiptari zitë të rranë. Kër e vetë, je i lotë në shpirë, ta e lodhë, të tja jo. Merë dhe stasë ma kute shpirtin. Jepjav këtyne së në bolë pi prej mëndzjesit. Jepjav kamermona këtyne. Jepjav. Hajde kush për dënim. Jepjav. Jepjav burë së në mjeri humanë burë dhe. A për dënim dhe setrën. A për dënim dhe shpirtin mene. Qa me bo? Ama, shqiptari si jont. Ama. Ne, se ku metëm? Metëm te storja jonë për sante. Gja, mere, që edhe kravatën. Qere, hajde. Gjakov, me ruj to dhe e sa të martohesh, kur të martohesh, kapak. Shaj prej te, falimderit. Shaj prej me, kapak, mujnë tjetër, mujnë... Aski e vëtë 2 euro për njërë. O, borë, Gjakov, ti për 2 euro lëp, Gjakov, së të jem parët e funit mujtë, që e? Sot, 8 e marë më rovem, 10, 20, 25, që e 5 shën? Jo, 3 edhe një kemi këty. Hajtë se mas najtë, jo. Hajtë.
Ajë, Gjakov, që shtu martosh. Ka dal, ka dali, ka dal, ka dali. Jo dhe në tjetër, setrën, që shtu bon parë. Bot, gati, për martes. A për dënë dhe setrën? Merë me burë. Merë se sincerisht tonë në cilën ku milëshu i stashtë kompleksonë, burë, se është pikrisht me stilin e politikanëve të na. Ok, u kry, hisë o problem. E kitë, kry me ki këtë punë. Po këthejmi të stili e një të stonë politike. Qërë, na, për një me i kena politikanë, thojnë, s'ka thojnë, jo ma korruptun, t'jem thash, po s'ka e në tjeshëm, jenë tjeshëm. Në prej ashtim të dëkës, njësa u plak, po, luta stalshon u dhe në lagjive, liu e ke po mu mstej, si është ta mëna si burit ju në hershit, si po dojbe, ti shko në agjive, me si trup, si ko, me si të pamje, ti kishit unë vitet 70, a 7 graj i kish pas. Seriozisht po, dhe se u kon, aj, modeli, burnis, u kon, abden, mstejshet, ta mën bur, bed, jali, fësyshëm, kretar, komune, ku do me shku ma shumë. Këthemi të stili, hajde shkojmë pak të shkojmë stilet e liderve ton politik. Stil është të jeni të rreqës, të përdorni trupin tuaj si pas mënyrës së duhur dhe për të qenë të dëshirueshëm edhe për t'i bërë për vetë femrat. Elementi kryesor që mund t'ju jap fitore ose humbje në takim të parë është veshja. Sa më e përshtashme të jetë ajo për trupin tuaj, aq më tepër, përshtypje të mira lini dhe të tjerët. Buzqeshni. Njerëzit që buzqeshin duken më mirësor dhe më të afrueshëm me të tjerët, se sa ata që mbajnë fytyrën të ngrysur. Për më tepër, nëse buzqeshni më shumë, ata që duan t'ju afrohen, do ta kenë më të lehtë dhe pa ndrojtje. Mirëmbajtja e mjekrës. Është e rëndësishme të kujdeseni për mjekrën tuaj. Femrat preferojnë meshkujt që e heqin mjekrën rregullisht. E duke i pasur parasysh këto pika kyçe, mund ta kuptoni vetë se kush nga liderët ton kujdeset më shumë për dukjen. Po filloj me të madhin ton, s'ki ka ik këti. Prezidenti ynë, që po qmen të gjitha femrat e botës, Hashim Thaçi, i posedon të gjitha këto që i cekëm. Për me u vesh, kujtë rrugën nuk jalëshën, ama qka do që vesh i ka hije, jo veç pse është president, po edhe mburoj kur u konë, kur dilke me lujt me top me të mahalës, kalzoj njërzia që pedant u konë. Tri metra njëri, krejt e këqërshën, qashtu edhe dje, një video e publikoj të lujtë futbol, një dyja të e këqyrë. Qka ke ma interesant, qysh ju kishim formësu, pulpat e komve, fit njëri. Veshët në kateshave, kejt sytë në to, veshët në trenerka, edhe mazi. Por, mirë që i qëndron besnik shumicës e kojës, teshave katë se nuk ishim duru. Për me buzqesh, ra ndodh kjo. Po kur ndodh, po dihet, drenit sak edhe me qeni til, ra ndin. Patriota, kur t'jem puna të rrumja, është një rrugë të pjetë moti kështu, abdin. Kjo dhe dresin e kanë zonë e ka rrugë. E kanë zonë dhe dresin. Mbili se përket futbolit, si pas bërimeve tona, e këshim pak të atë Barcelonës, Real Madridit, mas i ka përlemru Ronaldo si përdo medal, i këshim të shoferës, i këta zinoj, ta Spanjel nuk e ka njëmë që është president kjo, kër e kam pa, i gati, mirë, i hold, krejt. Po e pat, po është familin, sëre, une nuk përdu me thonë që ashtimi është koza një fardo lëvërgjie, ne dim që është pak një fardo lëvërgjie. E pat, po është familin, aty kur hinin kërë, këshim po folin telefon. Sëre, me bo me fol me dikon telefon, që e kamira, fokusov, hajde, që vështë e bojna, vështë e provojna, ha? Që domon që apishe nuk nalet, apishe, që nalet nuk ka dritë, apo që e bona grus një zile, kur të bon me fulli ratë, si dhe me kështë të folin telefon, tri dritë adhes, kamera pe kap, apo,
Rezia, këshë mujtë me këtë visat pjesën, po është faminën se, kom sepë, se përdojnë pidonja kaj nati ashimit. Larkoft, edhe mi apo si nati, visë kërë e di si berati a kaj nati, së qatë bën berati, në gjithë kom arak me shku kundra. Së qatë bën berati, edhe batoni, kom sepë miro kundra. Se qashtu, ma sigur të njësh, ma sa glam. Kur ti një gati, rezia, visë të dëshmojnë a këto, me po, sëre, kësëre, kësë një pamjet. Harshim, mos raj, raj ka pakë burë dhe vetë. Vazhdojmë e pjesën e dytë, ishala së më ka një batoni. Ishala më rëzët së më ka një batoni. Bili batoni ka hinë tri pa alo, po thëtë që Hashim thasë që është një rinë karnim i shpirtit Ismail Qemalit. Rën ka hi. Shumë keq që i e këferit agani për politikë, sa u kam politikë, shë e ka njerë mësafir të batoni, që shkallzojnë njerës, unë dalën, sa ty zhiti a ka dhënë ka një recetë. Vazhdojmë e pjesën e dytë. Ran, Hashimi, si që mi bo, ran, a pishin i fotografin, javë dëshmova, më stani që janë era, ran, hajde shkojmë me pjesën e dytë lajmit. Shqipëris, Edi Rama është njëri nga meshkujt lider më të komentuar për dukjen dhe stilin e ti. Tek ne, është e vështirë të gjesh meshkujt që ndjekin trendet më të fundit dhe eksperimentojnë me lukun e tyre. Por, Edi Rama ka marrë këtë guxim të thyi tabut vitin e kaluar. Lideri nga Shqipëria, pa komplekse, her me patike e her me citjane, del para publiku të ti. Jo shumë e hishme veshja e tillë e ti, por Edit duket se nuk i intereson. Me rëndësi, a i me undi rahat kudo. Pavarësisht që na habiti të gjithëve me paraqitjen e tij me citjane, e që shumë qeshen me to, ato i kushtuan kryeministrit Rama 1.500.000 lek të vjetra. I pashëm, buroror, që edhe këti i shkojnë femrat pas, por jo si të madhi tonë. Zotri Rama vuan nga mungesa e buzqeshjes. Kush e di se kush i ka thënë që duket me bukur pa të? Madje, edhe ato rallë herë kur e bën, buzqesh në mënyrë ironike, që duket mjaft arrogant. Gjë që nuk i shkon fare. Edhe mirëmbajtja mjekrës ka njëra nga pikat ku mashkulli vlerësohet. E në këtë rast, mjekra e thinjur e Edit asnjëherë nuk hiqet më pak se ndysh. Shmeker Rama. E sa i përket qëndrimit e ti, s'ka fjallë, krytë në qelë e kamët në tokë, që s'ka qef kërkosh mja prish të rezin. Kësëre, edhe Edi Rama, pasha familë unë jem shumë i bindën që kjo është të kopiu Hashimin. Nga randë batoni a ka sua të fotografit e vjetrat Hashimit. E këni po Hashimin me kadrin me flëtë për pjek në djak në lkurës, me pantollat ka ditë të shave, edhe me patikat kinës. Kjo Edi Rama i shkreti, bot po më not, po thoi njerëzia, po thoi njerë si dhe me këmi mu shumë ka pak e po do na, po do më bo si Bob Marley, më the cash po, kjo punë shkëm me t'linë, kur t'i ka madhë Hashimi, pantoll të kati tesha me patikat kinës, e kur ka shqit Hashimi me kadrin ule, kjo halo u konë, në shqip, kjo halo u konë të menu që i voj u lirit, është gjithë shka. Edi Rama fakt, patikat e shtrajta, po, pare, po, visapet, me qitë në pale, kështu përmenej, që zhithojnë Aurorë, një mamë, që zhithojnë kësi kujetë, cingë ta manikenat. Në pizda, jo pizda, më stoni pizda, në pistarella, këta të shqipinë së më kuptojnë, në pistarella, me bo me qitë Hashimin edhe Edin, në përveti, Gjakob, kujnë e kështë dhe në botin. E di që se du të dojnë, dzeni, sështë në garë, kujnë e kështë dhe në botin. Edi Rama vësë Hashimi. Edit. Hashimit. Po është një shmeker një shmekera, është një shmeker, burë dhe dhe të bojnë be, Skender Hyseni edhe në Verhoza, do se jam për dhe sa i vica daqqisje dhe këta tjirë, kush kërshë në Arabi, të ishë në i kena nonat muslimana, abdin, nuk bën me pishë, të ishë mëse një një Kosovën, kush kërshë në ta dyrbera tonë, lipëshin venë me disa Arabia, e së për një të një Arabia. është një njeri fenomenal, unë e du shumë, para 3-4 ditë e kumë pasë të mësafir,
më nërvozu pak, ju të ergoja, po, s'ha me bo. Kësë në të lëshë Mikeri, kjo përvesi është Mikeri, është profesor, është njëri intelektuale, pa posë një poezi para 5 vjetë fenomenale. Thotë kështu, të gjithë një ditë do të vdesim, e do të bëhemi hi. Emri Hashim do të jetojmë për i ci. Besom një po, kjo është poezia. Për kom bëhet fjallë, vazhdojme po vazhdimin e storis. Po, edhe ka, po, e ka një katesha me libra që e kam arru. Visë me poezit veta kushtu Hashim Thasit. Hajde vazhdojme. Edhe zëvendës kryeministri vendit ton Enver Hoxhaj komentohet për stilin dhe sharmin e ti si mashkull. I but dhe miqësor që në shikim të parë. Asnjëherë nuk bëhet nervoz, për kundra zë gojen vesh më vesh e mban. Një plus shumë i madh për Enverin. Edhe kur fol diçka me apo parënci me zërin e ti melankolik në gjumë të vë, pedan si krejt për dëkashat. Nuk është komentuar ndonjëherë për ndonjë skandal me stilin e ti, por duket që Edi Rama ja unë gjiti gripin në atë ku. Patriota o nashtë amenalim kapi kryt, më në thomë pedant për Enverin, nuk muaj si krejt për dëkashat, gazetari em, është antare për dëkës. Qa me bo, sigurisht i kam premtu me sunër të këmë e punu. E kam premtu, që shtu i ki, mas pari e dëmë për dëkën, tani vetë vetë ju vjen, mas pari vjen veni punës, vjen doktoratur, jo, vjen masteri, vjen doktoratura, ta shpalli nanën doktoresh, babën ta bojnë akademik, solidis që ka dek, zotinja që ka krytë su kanë asë derin klas 4, s'pë du mi apri shpun ma shumë gazetarës, kur si djetë, njëstra bo drejtor, mentor shuala nuk u kanë, dhe mentor shuala, ju kujtojnë, mentor shuala pa të bo kryvej për në tina, drejtorisë dhe rëtëkës, pa të bo me jashtë toksor, për balona, i balona, dhe nëj baloni me kali, për të reke, mentorit thike jashtë toksorët në Kosovë, s'kjo është kryvej pra i po kali tina. Në Kosovë, pa po thamë, mëse arroni, për natë mirë i keni këto, kur zësësh me ditë, qka është me ta dashtë. Natën e mirë, e nashimi i prapnesër, si zdo natë ju latë, ta kemë prej të fanës dhe një prejmë, të në fillu për orës dhe të zysë. Natën e mirë. Shumë të e nuk ka qëtë qenë.